Report TV zbardh urdhër sekuestro në Prokurorisë së Tiranës në lidhje me hetimet që po kryhen ndaj prozhektorëve të dyshuar për lëndimin e 140 pjesëmarrësve në mitingun e Partisë Demokratike dy ditë më parë. Siç edhe shihni në këtë urdhër sekuestro, janë bllokuar për llogaritë të hetimit dy prozhektor model Skaf dhe një kuti që shërben për ndezjen e llampave, e cila në gjuhën teknike quhet balastër. Këto pajisje janë vënë në sekuestrën e prokurorisë mbrëmjen e djeshme menjëherë pasi në Prokurorinë e Tiranës është mbajtur një mbledhje analizë në lidhje me veprimet hetimore që duhet të ndiqeshin për zbardhjen e ngjarjes. Më konkretisht, janë sekuestruar ndriçues me emërtimin në gjuhën teknike Skaf, model Philips me voltazh 380 volt dhe fuqi 2000 watt me kabel me gjatësi 9 metra. Po ashtu, prokuroria ka sekuestruar edhe një kuti llamarin me ngjyrë jeshile, e cila në gjuhën teknike quhet balastër. Ka dy bombina brenda dhe shërben për ndezjen e llampës. Por sekuestrimin e këtyre sendeve e kontestoi avokati i kompanisë private Ilir Kadiu, ku për mikrofonin e Report TV sqaron se të njëjtat llampa janë përdorur edhe më parë dhe s'mund të jenë ato shkaktari i lëndimit të 140 simpatizantëve të PD-s. Po, ato kanë sekuestruar vetëm dy me urdhër, ndërsa pjesa tjetër janë sekuestruar nuk e di se me çfarë urdhër dhe nuk e di me çfarë argumenti, është bllokuar gjithë aktiviteti i gjithë biznesit, duke sjellë një dëm të parikuperueshëm. Duhet të theksoj se këto prozhektor dhe prozhektorë të tjerë dhe materiale të tjera ndriçues janë përdorur edhe në fushatë të tjera dhe disa ditë përpara tek fushata për socialistët, tek fushata lëvizjes së lidhje për integrim dhe në aktivitete në ambiente ndryshme, madje edhe në ambiente të mbyllura dhe nuk mundon në asnjë moment që këto të kenë shkaktuar këtë. Nuk e di se kush është interesuar që ta zhvendosë këtë linjë hetimi në këtë drejtim. Aktualisht kjo dosje e referuar nga Prokuroria e Tiranës për ndotje të ajrit sipas nen 201 të Kodit Penal, po hetohet nga prokurorët Gjergji Tako dhe Zeqir Hoda. Për këtë rast në prokurori këtë të hën janë paraqitur dhe dy drejtuesit e policisë së Tiranës, përkatësisht drejtori Ardi Veliu dhe vartësi i tij Arsen Sinomati, të cilët kanë dhënë deklarime mbi veprimet proceduriale të ndjekura nga policia.